Mirë mama dhe përshtetjet me të përzemërta. Mirë njohjen me të pakufishme. Ju, misionarëve dhe misionarëve të pamposhtur, të kauzës së drejtë, të dinjitetit, të lirisë, të shpresës dhe besimit të shqiptarëve. Një përshëndetje të përzemërt. Një përshëndetje të përzemërt. Oratorëve të parlamentit të lirë të qytetarëve që përcjellin çdo natë në zemrat dhe mendjet e qytetarëve shqiptar të vërtetat e këtij regjimi që sundon me krimin, drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve. Të dashur miq, tre vite, një betejë epike e demokratëve shqiptar për të qëndruar si opozit e vërtet e kombit dhe vendit tyre. Në tre vite, mafia e egër shqiptare, mafia ndërkombëtare, bëri gjithçka që Shqipëria mobokracia e Edi Ramës të mos kishte një opozitë. Qeveria e Edi Ramës kalonte nga krimi monstruoz në krim tjetër monstruoz ndaj opozitës, ndaj shqiptarve. Qeveria e Edi Ramës kalonte nga një vjedhje monstruoze e tyre në një vjedhje tjetër. Drejtësia e mercenarëve, të skapit të partisë, vazhdon të ditë e natë pazaret me vrasit trafikantët, duke u zhytur çdo ditë më shumë në krim dhe kriminalitet, duke u shtruar gjithnjë më shumë në një pengë. Te Edi Ramës në një instrument të verbër kundër opozitës. Po çdo ditë më shumë para shqiptarëve bëhej më qartë se betejë për votën e lirë është betejë e shtyrë. Se me Edi Ramën me organizatën e tij kriminale qeveri, me organizatën e tij kriminale skrap i partisë, Shqipëria zgjedhje nuk ka dhe nuk mund të ketë. Por betejë për zgjedhjet është betejë për lirinë, është betejë për dinjitetin, është betejë për të ardhmen, është betejë për kombin dhe Shqipërinë. Një vend pa zgjedhje, një komb pa zgjedhje, shkon drejt shfarosjes, hyn në agoni, në vdekje klinike. Një komb pa zgjedhje, nuk ka dritë në tunel. Një komb pa zgjedhje nuk shijon lirinë,
po vetëm shtypjen, mashtrimin, vjedhjen dhe krimin mbi te. Ndaj dhe Partia Demokratike e vendosur, e betuar për të bërë çdo sakrificë, për të paguar çdo çmim, për të rikthyer shqiptarëve votë e lirë, ditetin që meritojnë, për të rikthyer shqiptarëve dashurinë për vendin e tyre, shpresën dhe besimin tek Shqipëria. Kalshua ka hedhë kushtrimin të gjithë në këmbë, o sot o kur, në betejë për qeveri teknike. Në betejë për të paralizuar narkoregjimin e këtij armiku të egër të shqiptarëve. Në betejë për të rivendosur në Shqipëri ligjin, kushtetutën e shqiptarëve, jo të gjashkave, jo të Ramës, jo të hajdutëve, jo të dumanëve, jo të gjokëve, të kësaj kategorie kriminale. Por kushtetutën si shtyllë kryesore e rendit demokratik, ligjin dhe drejtsinë, të barabartë për shqiptarë. Beteja me 6 maj, me 7 maj, me më falni, me 7 shtator, 7, nga trova, 7 tetor, është beteja jetëson, 7 tetori, është dite e shqiptarve, 7 tetori, është dite e trive shqiptarë, 7 tetori, është 3 dite e burrave dhe grave të Shqipërisë, dite e pensionistëve shqiptar, dite e drejtësisë, dite e triumfit, dite e fitores. Ndaj dhe ftoj edhe njëherë çdo qytetar dhe qytetar shqiptar, ftoj të gjithë shqiptarët dhe shqiptarët në emigracion dhe kudo që janë, të nisim së bashku betejën vendimtare, vendimtare për fatin e Shqipërisë, vendimtare për lirinë e shqiptarëve, për përmbysjen e narkoshtetit Edi Rams, këtij armiku të egër të kombit shqiptar, këtij armiku të egër të qenjes shqiptarëve. 7 tetor, në ora 6, Tirana e tëra derdhet në rrugë dhe sheshtë e saj. 7 tetor, Tirana është e qytetarëve, vrimë e miu të qeveritarëve, vrimë e miu të mafjes, vrimë e miu të hajdutëve. Ndaj dhe le të shndrojmë ne 7 tetorin
në ditën e triumfit, të guximit, të trimërisë, të revoltës, mos bindjes civile, të fitores shqiptarve. Të dashur miq, çdo shqiptar, çdo shqiptare, ka vetëm një kërkesë ndaj nesh. Ka vetëm një dëshirë ndaj nesh. Ka vetëm një shpresë ndaj nesh. Na shof në sulm, të gatshëm për sakrifica, të vendosur në fitore. Ndaj dhe me 7 tetor, me të gjitha mjetet e mosbindjes civile, në Tiranë, në rrugë, në sheshet e saj, rrof Tirana, rrof Shqipëria, fitore, fitore, fitore.